Gjërat e humbura që nuk mund të përfitosh prej tyre. Dituria pa veprën, vepra pa sinqeritet dhe pa pasim. Pasuria që nuk shpenzohet në gjëra të mira. Prej saj nuk përfiton i pasuri në dynja e as në ahiret. Zemra e zbrazur nga dashuria për Allahun dhe përmallimi për të. Trup i pa aktivizuar me bindjen dhe devotshmërinë ndaj Allahut. Dashuri që nuk kushtëzohet me ato që i do. Kohë e humbur pa përfituar prej saj. Mendim që vërtitet rreth gjërave pa dobi. Shërbim që nuk të afron tek Allahu dhe as të përmirëson dynjan tënde. Frikë dhe shpresë nga gjërat të cilat në të vërtet janë në dorë të Allahut dhe robër të ti. Humbjet më të mëdha nga këto të dhjeta janë dy, humbja e zemrës dhe humbja e kohës.